Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategi GmbH në Lucernë dhe japim mësim online matematikë. Kësaj radhe kemi kënden 75 gradë dhe pyetja në trigonometri. Jem në trigonometri dhe pyetja është kjo. Nëse kemi këtu një kënd ka 75 gradë, sa është x-i dhe sa i gjatë është y-i nëse r është bara zinja. X-i është, predefinum, nëse 7 e kemi një kënd për 75 grad, x-i është ka gjatësin 0.9 e kusur, dhe ato 0.9 e kusur i shkruim, notacioni është cos 75 grad, pasi përmanësh ato së mundëm i ditë. Nja është një list, në atë list për gjdo kënd ekziston në një gjatësi të x-i dhe të y-lonit. Dhe gjatësia y-lonit thirret sinus 75 grad. Kaq. Po dojmë mirë me hinë analizën grafike, e kemi këto një kënd për 45 grad, 45 grad, ndojmë edhe për 2, dhe i kemi këto 22.5, 22.5 plus 45 janë 67.5 grad, na po dojmë me kalu në 75 grad, dhe më thonë këto dikonë 80, të një këto në të rastë këto është 70, dhe më dikon këto është 75 grad. E fshiva një pjesë të 8, 9, dhe më thonë e fshiva një pjesë të boshtit y, e ktheva për të krya e punë. Dhe këto dikon e kemi një kënd prej 75 grad. Tani, ko poshtë në boshtin x, mundu me ledzu gjatësin, prafërsisht gjatësin e x-et, prafërsisht është dikon x bara z 0.3 plus minus. Ndështë 0.3 0.2 nuk e di, po është kryer 0.3. 0.3. Dhe nëllëcija është, për dikon mi 0.9, dhe të shkru këto y bara z prafërsisht 0.9, 4, am do këtë në vidin e kalum me 70 grade patëm 0.93, nuk jam i sigurt, po e shkruar 0.94. Nëse në kam metë pastaj edhe 80 grade dhe 85 grade, po shojmë aty nuk ka më shumë divizi njerë, nga 0.94 rritet ndoshta ngritet në 0.97, 6, 67, dhe në fund të anë në 0.98, 99, aty t'i ku. Dhe tani, ne hamet me përdorë thjesht kalkulatorin, e shkruajmë në kalkulator kozinus nga 75 grad dhe e gjejmë se është x bara z kozinus nga 75 grad është 0.2588. 0.2588 dhe nga sinus 75 grad e kemë 0.96. Të më thonë, y nga sinus 75 grad është 0.9659. Dhe qka është kendi plëcuës nga 75 grad, 90 minus 75, e kemë këto 15, 90 minus 75 janë 15 grad. Dhe thot në videon, ku e kem kendin alfa bara zi 15 grad, atë i gjeni këtu, atë i gjeni kozinus 15, që kozinus 15 është 0.96, kozinus 15, po e kontrolloj, po, ashtu është, dhe që sinus 15 është 0.258. Sinus 15 është me të vërtet 0.258. Me ka që krymë dhe këtë detyrë, thjesht në funda, po e kontrollojmë këtë, kemë të re 4 orë, bara zi x 4 orë plus y 4 orë, dhe më dhe këtu kemi rehin, në atësia është y, gjëndësia x, në këtë rast është gjëndësi kjo, se kështu kemi shtrukendin. Apo një katet është x 4 orë, anë katete, gegen katete, është y 4 orë, dhe më thonë jo, katet, ona kunder të kendit alfa, 7, dhe më thonë aty kemi gjatësina, y,
Dhe nëse nxjerrim nga të dyja unë rrenin 4 orë, i kem këtu re apo bare zinja dhe këtu i kem x 4 orë. Dhe më thonë cosinus nga 75 grad në 4 orë plus sinus në 4 orë nga 75 grad. Dhe gjitha kjo në rrenin 4 orë është 0.2588 në 4 orë plus 0.96 59 në 4 orë dhe kjo rezulton në 1. Ja, nëse morim kalkulatorin dhe kalkulojmë këtë. Dhe më thonë, e kem hypotenuzën me gjatësin 1. Të thotë, gjithçka është korrekt. Në videon e radhës e kalkulojmë alfën barazit 80 gradë.